Që në Themiri, ëndra e 82 vjeçares Bida Janko ishte të bëhej mësuese dhe ja doli. Të gjitha vitet e jetës së saj profesionale si mësuese e përkushtuar u adhuroi fëmijëve. Ajo rrethen çastet emocionale të aktiviteteve që kryeshin në ditën e parë të nisjes së shkollës. Është dita më e bukur për arsye sepse do rifillosh prap punën, do takosh me ato që do punosh. Dhe ka shumë emocione. Që në orë të para të mëngjezit, do mendosh se do takosh fëmit, do i përqafosh, ke një kohë për 3 muaj që si ke pa, edhe do shkosh ti përqafosh, do presësh lulet atyre, do më thënë është një ditë shumë e gëzueshme. Unë sot që punoj mamësuese, kam shumë emocione ditën e parë të shkollës. Dalë ke balkoni ime dhe kur i shofë mitë me tufa lule që i ki shkollë, më mushën sytë me lotë, se është dita më e bukur e mësusit. Mësusi mbetet një ndër personat më të paharuar për nxënësin. Një ikonë, edhe pse vitet mund të kalojnë sërish, mbetet kujtimi më i bukur. Kjo ka ndodhur edhe me ish mësusin Bida Janko, që edhe pse koha ka kaluar, sërish kujtohet nga ish nxënësit e saj. Kur dola vitet e para në pension, kam shumë vite që kam dalë në pension, nxënësit më kujtoshin, vishin për 7 mars. Mesazhi i saj për arsimtarët mbetet cilëtërsia dhe dashuria për nxënësit në çdo kohë, duke i uruar atyre një vit sa më të mbar. Unë këtë ditë kaq të bukur, i uroj gjithë mësuesve ku janë, punë të mbar, po pa harruar asnjëherë fëmit, marsi, të kenë një vit të bukur me rezultate sa më të mira. Viti i ri shkollor në Elbasan nisi me investime të reja për sa i takon infrastrukturës në ambientet e dy gjimnazeve, Ati Artistik Onufri dhe Konstantin Kristoforidhi.